Përshëndetje shenja e luanit, kjo është panorama e interpretimit javor. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndava në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizëm oracle. Në gjendjen tuaj personale kemi 3 shkopinjt, mbreti i kupave, 6 kupat, karoca. Energjia juaj personale këtë javë fillon me 3 shkopinjt. Një kartë që lidhet me pritjen dhe shikimin drejt horizontit. Ju mund të ndiheni sikur jeni në një moment ku po shikoni përpara, duke menduar për planet dhe drejtimin e jetës suaj. Kjo është faza kur një person ka hedhur disa hapa dhe tani pret të shohë se çfarë do të vijë më tej. Mbreti i kupave tregon një maturi emocionale shumë të bukur. Disa prej jush mund të kenë ascendentin në shenjë uji. Ju mund të ndiheni më të qetë brenda vetes, më të aftë për të menaxhuar emocionet dhe për të reaguar me mençuri ndaj situatave. Kjo kartë shpesh tregon një person që e kupton thellë botën emocionale, por nuk e lejon atë ta destabilizojë. Më pas kemi 6 kupat, një kartë që lidhet me kujtimet, nostalgjinë dhe njerëzit nga e kaluara. Ju mund të mendoni për një periudhë të mëparshme të jetës ose për një person që ka lënë gjurmë në zemrën tuaj. Ndonjëherë kjo kartë tregon rikthimin e një energjie ose ndjenje që ju kujton kush jeni në të vërtetë. Në fund shfaqet karoca, që është një kartë shumë e fuqishme e drejtimit dhe fitores. Kjo tregon se pas reflektimeve dhe emocioneve, ju vendosni të merrni kontrollin dhe të ecni përpara me vendosmëri. Pra mesazhi është se ju po kaloni nga reflektimi drejt veprimit. Një moment i rëndësishëm mund t'ju bëjë të kuptoni se është koha për të marrë drejtimin e jetës suaj. Kartat këshillojnë të mos lejoni që e kaluara t'ju mbajë në vend. Merrni mësimin prej saj dhe përdoreni si forcë për të ecur përpara. Kalojmë tek familja. Në familje kemi 5 shkopinjt, mbreti i monedhave, mbretëresha e shpatave dhe kalorësi i monedhave. Në familje, energjia këtë javë mund të ketë disa tensione të vogla ose mendime të ndryshme. 5 shkopinjt tregon konkurrencë ose debate të vogla, që ndonjëherë kjo kartë nuk do të thotë se bëhet fjalë për konflikt serioz, por për një situatë ku secili përpiqet të mbrojë mendimin e vet. Mbreti i monedhave sjell stabilitet dhe pragmatizëm. Mund të jetë një figurë familjare që përpiqet të mbajë gjithçka në ekuilibër dhe të krijojë siguri për të gjithë. Mbretëresha e shpatave tregon një energji të drejtë dhe të sinqertë, ndoshta pak të ashpër dhe të ftohtë. Dikush në familje mund të thotë të vërtetën pa shumë filtra, gjë që mund të duket e ashpër, por shpesh ndoshta është e nevojshme për qartësi, nëse ajo është me drejtësi. Në fund, shfaqet kalorësi i monedhave, që është karta e durimit dhe stabilitetit. Ajo tregon se edhe nëse ka tensione, familja mund të gjejë një ritëm të qëndrueshëm dhe praktik për të ecur para. Pra, mesazhi është që stabiliteti familjar ndërtohet përmes durimit dhe komunikimit të sinqertë. Kartat këshillojnë të mos e merrni çdo debat si konflikt personal. Shpesh janë thjesht mendime të ndryshme që kërkojnë mirëkuptim. Për disa prej jush ndoshta ka një konflikt rreth stabilitetit financiar, ndoshta me një figurë femërore, ku ecuria e aspektit financiar është në mënyrë të ngadalshme dhe kjo gjë sjell agjitim në lidhje me këtë figurën femërore.
fare ose në lidhje me ju. Prandaj është edhe ky konflikti i vogël. Gjithsesi, kalojmë në dashuri ku kemi 6 shkopinjt, 8 shpatat, njeriu i varur dhe dielli. Në dashuri, energjia është shumë interesante sepse kalon nga ndjenja e vlerësimit drejt një periudhe reflektimi dhe pastaj drejt qartësisë dhe gëzimit. 6 shkopinjt në fillim tregon një energji shumë pozitive. Ju mund të ndiheni të admiruar ose të vlerësuar nga dikush. Në dashuri kjo kartë shpesh tregon një moment kur një lidhje ose një person ju bën të ndiheni të veçantë, të përkëdhelur. Por menjëherë pas kësaj vjen 8 shpatat, që tregon bllokim mendor. Ju mund të filloni të dyshoni ose të mendoni shumë për situatën. Ndonjëherë kjo kartë nuk tregon për një pengesë reale, më tepër flet për frikën ose pasiguritë që krijohen në mendjen tuaj. Më pas shfaqet njeriu i varur, një kartë që kërkon një ndryshim perspektive, pra mund të ndiheni sikur situata në dashuri është në një moment pezullimi, ku gjërat nuk po lëvizin aq shpejt sa ju dëshironi, por kjo pauzë është shpesh një ftesë për të parë gjërat nga një këndvështrim tjetër. Duhet një sakrificë me pak fjalë. Në fund vjen dielli, një nga kartat më të bukura të tarotit. Dielli tregon qartësi, gëzim dhe energji shumë pozitive. Pas dyshimeve dhe reflektimit, situata në dashuri mund të bëhet më e qartë dhe më e lumtur. Narrativa e dashurisë për ju këtë javë më lë të nënkuptoj se ju mund të filloni javën duke ndier një energji shumë pozitive dhe ndoshta edhe një ndjenjë fitoreje në dashuri. Dikush mund t'ju tregojë vlerësim ose interes, ose ju për dikë, varet sepse energjia mund t'jetë e anasjelltas. Por më pas, mendja juaj mund të fillojë të krijojë dyshime ose frikëra që ju bëjnë të ndiheni të bllokuar. Kjo ju çon në një moment reflektimi ku ju përpiqeni të kuptoni më mirë ndjenjat tuaja dhe situatën. Kur arrini ta shihni situatën me një perspektivë më të qartë, energjia ndryshon dhe dashuria mund të sjellë gëzim dhe dritë. Këshilla është të mos lejoni që frika ose mendimet negative të errësojnë një situatë që mund të jetë shumë e bukur. Besoni më shumë tek ajo që ndjeni në zemër, por edhe në mendje. Kalojmë tek puna. Në punë kemi krye priftëresha, 3 kupat, asi i monedhave, 7 shkopinjt. Në aspektin profesional, kjo duket si një javë me potencial të mirë, por që kërkon intuit dhe qëndrueshmëri. Krye priftëresha tregon se disa zhvillime në punë mund të jenë ende të fshehura ose në proces. Pra ju mund të ndjeni intuitivisht se diçka po përgatitet, edhe nëse nuk është ende e dukshme. 3 kupat sjell një energji bashkëpunimi dhe mbështetjeje. Mund të ketë një moment feste ose një arritje që ndahet me kolegët. Asi i monedhave është një kartë shumë pozitive për mundësi të reja materiale ose profesionale. Mund të shfaqet një projekt i ri, një ofertë ose një ide që ka potencial të madh për stabilitet. Për disa mund të jetë edhe një njohje e re shumë stabël për ju, pra me potencial për të ardhmen. Por 7 shkopinjt tregon se për ta mbrojtur këtë mundësi ju mund të duhet të qëndroni të fortë dhe të mos lejoni që të tjerët
t'ju dekurajojnë. Pra mesazhi është se një mundësi e re mund të shfaqet, por suksesi kërkon që ju të mbroni vizionin tuaj. Kartat këshillojnë se duhet të besoni në aftësitë tuaja dhe mos u tërhiqni përballë sfidave. Frikacakët janë ata që ja mbathin. Kalojmë në prizën Oracle ku kemi reflektim. Reflektimi flet shumë qartë. Kjo kartë është shumë në harmoni me kartat që janë përhapur për të gjitha sferat për ju. Pra, reflektimi ju thërret të ndaloni për një moment dhe të shikoni, të përgjoni brenda vetes suaj. Çfarë keni mësuar nga përvojat e fundit? Çfarë ndjenjash po përpiqen t'ju tregojnë diçka, sepse për diçka ato po flasin. Çfarë ju ka mësuar jeta? Çfarë dini ju? Pra, kur reflektoni, ju mund të kuptoni më qartë drejtimin që duhet të merrni. Energjia kryesore e javës për ju është se kjo javë është një javë ku reflektimi dhe përballja me mendimet tuaja ju çojnë drejt qartësisë, ju çojnë drejt vetbesimit dhe një momenti shumë më të ndritshëm në dashuri dhe në jetën personale. Paçim!